në rast se në paraqitën raste të infektimeve në për shkolla, pra se si duhet sillet shkolla në këtë rast. Ministri ka bërë përgatitjet e nevojshme për një fushat informuese të nxënësve për masa që duhet të respektohen për organizimin e mësimit, duke vendosur shenja dalluese në për shkollë dhe në për klasa për nxënës. Inspektorati i arsimit do të ketë një rol të veçantë edhe për të ndihmu shkollat në përmbushjen e kushteve dhe masave dhe respektimin e masave që duhet të, që janë të domosdoshme realisht për shkak të situatës në cilën jemi, por edhe për të inspektu edhe për të marrë vendimet e nevojshme ligjore për ato shkolla ose klasa që nuk arrin të respektojnë masat që janë përcaktuar nga Ministria e Arsimit. Janë bërë përgatitjet gjithashtu edhe në trajnimin e mësimdhënësve për mësimin online dhe mësimin në kushtet e pandemisë. Është kriju një përvojë edhe në gjysmën vjetorin e vitit të kaluar shkollor, por tash me metoda më të reja dhe më të avancuara. Dëshirojmë këtë rast të falenderoj edhe Radio Televizionin e Kosovës që ka ofruar vetën në dispozicion për platformën e mësimit online. Sot me vendimin që kemi marrë në qeveri, kemi ratuar pra këtë master plan, ku janë të specifikuar gjitha këto që i përmenda, dhe gjithashtu buxheti për kac që i duhet Ministrit të Arsimit dhe që i duhet komunave për të plotësu kushtet e nevojshme për funksionu në rastet e pandemisë. Ne jemi të vetëdijshëm që po e marrim përsipër një risk për të hapur shkolla sipas procedurave që duhet të ndiqen në kushtet e pandemisë, prandaj kërkohet kujdes ekstrem i prindërve, i nxënësve, i arsimtarëve, i komunave që të mos kthehen shkollat në vend ku përhapet virusi. Jemi mundu gjatë kësaj periudhe ministri me bashkëpunëtorët e vetë që studioj përvojat e vendeve të ndryshme që kanë fillu të organizojnë mësimin edhe në semestrin në gjysmën vjetorin e kaluar të vitit të kaluar shkollor të organizimin mësimin në kushtet e pandemisë, por edhe tash gjithmonë duke pas parasysh kushtet në cilat të organizohet mësimi në shkollat tona. Prandaj unë bëj thirrje në emër të qeverisë që të kujdesen prindrit, të marrin udhëzimet e nevojshme, t'i udhëzojnë fëmijët e tyre, t'i udhëzojnë nxënësit, të kujdesen arsimtarët për respektim të plot të masave që janë përcaktuar në detaje nga Ministri i Arsimit, cilën e përgëzoi ata dhe bashkëpunëtorët e tij për një punë vërtet të madhe, kolosale gjatë këtyre javëve për të përgatitur këtë dokument dhe konsultimet e nevojshme që kemi bërë me kryetarët e komunave dhe me drejtorët e drejtorive për arsim në nivel të komunave. Unë lutem ministrin që të marrë fjalën dhe mandej do të jemi të hapur për pyetjet e juaja. Faleminderit kryeministre, faleminderit gjithashtu kryeministrin në qeverinë e Kosovës që sot e aprovoi master planin për organizimin e vitit të ri shkollor 2020-2021 në kushtet pandemie dhe gjithashtu e aprovon edhe një përkraje për rreth 10 milion euro, të cilat u sigurohen nga ana e qeverisë përkatësisht fondi për rimëkëmbje ekonomike. Dhe ju njoftoj se në kodër këti master plani mos të përsëris kryeministri, në më thonë është uzusi për gjithshën, jenë konceptet për realizimin e mësimit për se cilin nivel të sistemit arsimor, janë të ndërtuar protokollet, janë të paraqitur skenar dhe janë të paraqitur gjithashtu edhe fazat se si do të filloj viti i ri shkollor. Kuptohet, janë të përshkruara edhe përgjegjësitë së cilit institucion që është i përfshirë dhe gjithashtu dhe kërkesa për ndërtimin e krijimin e task force-ëve në nivel të drejtorive komunale të arsimit, në nivel të shkollës dhe reagimin si pas skenarëve dhe si pas protokolleve cilat jenë hartuar me ndimin e Institutit Kombëtar Shëndetit Publik dhe Ministrisë Shëndetsis. Gjithashtu i falemderoj edhe partnerët donatorët, stafin e moshë, drejtorit komunale të arsimit, cilët kanë shoqatën e prendërës, sindikatën, cilën kanë dhënë kontribut jashtëzakonshëm për përgatitjen e këtyre skenarëve. Është një moment i vështirë dhe i bashkohen thirrjes së kryeministit që gjithë jemi të përgjeshëm, të respektojnë masat mbrojtëse, të respektojmë protokollet, të lexojmë udhëzimet. Është një situatë e rrezikshme, unë më thonë, një situatë e paparashikueshme,
por duhet gjithë bashkëpunojnë në mënyrë që të kalojnë sa më lehtë. Janë shfrytzuar për ndëtimin e këtyre skenarëve dhe protokole për referenca nga organizata botërore shëndetësisë, pastaj nga UNICEF-i, Banka Botërore, nga CDC-ja, protokollet tona që kanë zhvilluar në Kosovë për praktikat e vende tjera dhe këto ozimi janë të përfshira, po duke pas parasysh edhe rrethonat se cilat zhvillohet sistemi arsimor në Kosovë dhe kushtet higjienike që i kanë shkollat tona, kërkojnë që të kemi kujdes të shtuar në situata të tilla. Një pjesë e këtyre mjeteve pikërisht është paraqitur për masa mbrojtëse, një pjesë për mësimdhënës se cilat janë në gjendje shëndetësore më të vështirë, një pjesë e tyre edhe për pedagog e psikolog, ndërsa një pjesë edhe për mësimdhënës të cilët do të ngarkohen me normë për shkak të respektimit të masa mbrojtëse të ndarjes së nxënësve në klasa. Faleminderit shumë. Fatlum Jashari, gazetar i Euronews Albania këtu në Prishtinë. Kryeministër, kam dy pyetje që nuk lidhen me temën pasi veç u çarcu. Pyetja e parë është për dialogun që zhvillohet nesër në nivel ekspertësh, cilat do të jenë temat që do të diskutohet nëse mund të na tregoni. Dhe pyetja e dytë ka të bëjë me testet ose rezultatin e testeve të klubeve kosovare në garat europiane. Kemi pa që kanë marrë rezultate negative në testin për Covid gjithë lojtarët këtu në Kosovë, edhe të Prishtinës, edhe të Dritës, edhe të Gjilanit, por kur kanë shkuar jashtë vendit ka marrë teste, një numër i konsiderueshëm ka dalë pozitiv pra në testet që i kanë kryer, veç mas Prishtina në dy tentime që ka pas, nga 42 lojtarë të testuar, 16 kanë dalë pozitiv. Të njëjtit kanë qenë negativ në Kosovë. Sa shqetësuese kjo dhe vë në pikë pyetje gjithë sistemin pra të numrave deri tani që kemi, gjitha statistikat që i kemi deri tani nga IKSHP-ja, nëse në një rast konkret kemi një dallim kaq të madh. Faleminderit. Sa i përket çështjes së dialogut, ju dini se kemi një dakordim të përgjithshëm edhe me partnerët e koalicionit brenda qeverisë, edhe me raportimin që unë kam bërë në kuvend që dialogun ne zhvillojmë për njohje reciproke, për normalizim të marrëdhënieve në mes të dy shteteve. Nesër diskutimet që bëhen në Bruksel, pra janë pjesë e marrëveshjes finale për njohje reciproke që adreson në takimin e mëhershëm çështjen e të pagjeturve dhe nesër do diskutojnë çështjet e bashkëpunimit ekonomik në mes të dy vendeve. Por çështjen e dytë unë besoj që nuk besoj që mund të jap pyetje, po ndonjë përgjigje konkrete në këtë rast, ndoshta instituti edhe Ministria e Shëndetësisë mund t'ju informojnë ma detajisht se pse ka ndodhur. Kjo unë nuk e marrë si ato që po e komentoni ju që a nuk kupton kjo dështim komplet të sistemit të testimit në Kosovë, në besoj që ekspertë e fushës duhet japin përgjigje konkrete për këtë qështje. Faleminderit. Gjens Godon të televizionin 7. Dy pyetje për ty kryeministrin. Pyetja e parë se nëse mundim na tregu se kush do të jetë antari i delegacionit që do të thotë në Washington, për shkak se sot kemi marrë konfirmimin vetëm të ministrit Arban Abrashi. Si edhe nga organizata veteranëve të luftës na kanë tregu që në një takim sy me ty kanë kërku që atje të kërkohet shoqëzimi specialës. A do ta bëjnë një gjë të tillë? Jemi duke finalizuar edhe delegacionin që do të marrë pjesë atje, i cili kryesohet nga unë si kryeministër në bazë të kompetencave të mia kushtetuese. Do të tentoj që në delegacion të përfshihen të gjithë pa përjashtim, sepse kjo çështje është e rëndësisë shtetërore, rëndësisë më të lartë shtetërore, është një takim që ne kemi pritur tash sa kohë në shtëpinë e bardhë. Unë sot, për informimin e juaj, kam dërguar letra edhe tek partitë opozitare që të propozojnë përfaqësuesit e tyre në këtë delegacion të qeverisë së Kosovës në dialogun, në takimin në shtëpinë e bardhë dhe mandej në takimin e arshëm në të paraparë në fillim të shtatorit gjithashtu në Bruksel. Unë do të jemi hapur që të krijojmë një ekip gjithë përfshirëse të gjitha forcave politike pa përjashtim, duke pasur parasysh rëndësinë e kësaj e teme, por duke mos i barë sigurisht kompetencat kushtetuese, por duke i ushtruar ato ashtu siç janë të parapara në kushtetut. Lidhur me temën
E dytë, unë jam përgjigjur edhe herave tjera. Qëndrimi jonë si qeveri në këtë çështje është që ne, si që kemi të regu në të kalumen, edhe tash jemi duke të regu kulturë shtetërore, institucionale, për të respektu kushtetutën tonë, ligjët tonë dhe obligimet ndërkombëtare ka shi kësaj çështje shumë të rëndësishme. Andesh.